Përshëndetje nga unë Ardhe, u këtojmë përgjigjet të mija për afterpartin i Luanës. Brune. Të dy janë bashkë. Takimi jemi parë. Asin edhe, të dy janë. Ta shërojme përshëndetje. Ana pare. Dhe shumë e veçanë. Sytë. Së kam pas takime, një e kam pas, dhe e tani me anë. Menqërinë, bukurinë, edhe karakterinë e fortë. Nëse zdo përputhë, është, a? Këto ishin përgjigjet e mia, na ndiqni në kanalin në YouTube të Luana Vjollca.